Mirëmbrëma të nderuar shikues, përshëndetje kudo që ndodheni. Prej filleve të saj deri më sot, kinematografia kosovare ka një rrugëtim shumë sfidues. Një histori të strëmbushur me shkëlqim, por edhe me vuajtje. Rrugëtimi i kinematografisë në Kosovë ka ecur bashkë me rrugëtimin dhe fatin e popullit Kosovës. Fillet e kinematografisë Kosovë e kanë fjalën për ato veprat që janë realizuar komplet nga ekipet dhe artistët e Kosovës janë të vonshme. Do të thotë pasi shqiptarët kishin marrë disa të drejta në ish Jugosllavi. Shkëlqimi i kinematografisë TNE ka qenë gjatë viteve të 80-ta, ndërsa rënja dhe degradimi total ka ndodhur gjatë viteve të 90-ta, atëherë kur në Kosovë gjithçka ishte marrë me dhunë nga pushteti sërb. Por çfarë i ka shkaktuar kinematografisë në Kosovë vitet e 90-ta? Çfarë pasojash i kanë shkaktuar këto vite kinematografisë pra TNE? A i ndjejmë edhe sot këto pasoja? Për këtë temë të ndruar shikues, do të flasim sot në Voyage me tre mysafir, artistët Fadil Hysaj, Gani Mehmetaj dhe Arijan Krasniqi. Por fillimisht, për të hyrë në temë, për të pasur ju një pasqyrë të rrugëtimit të kinematografisë në Kosovë. Juftoj ta ndiqni një historik të shkurtër pra të kinematografisë kosovare, më pas diskutimi në studio. Shkëlqimi dhe rënja e kinematografisë në Kosovë, pra për vitet e 80-ta dhe vitet e 90-ta kemi fjalën. Shikojmë kronikën, shihemi pas pak. Historia e kinematografisë në Kosovë është e vonë. Në periudhën e ish Jugosllavisë, në vitin 1969, nga kuvendi i Kosovës ishte themeluar shtëpia filmike Kosova Film. Kjo shtëpi filmike kishte ndryshuar kursin artistik në Kosovë, duke hapur një dritare të re ku artistët kosovar projektonin idejet e tyre. Në kushtet tet specifike, gjithmonë duke pasur parasysh trajtimin e shqiptarëve në ish Jugosllavi, shtëpia filmike Kosova Film kishte nisur një rrugëtim të jetë të vështirë. Kështu drejtori i parë i Kosova Filmit ishte emëruar aktori Abdurrahman Shala, ndërsa pas tij në vitin 1975, drejtimin e kësaj shtëpie të filmit e kishte marrë shkrimtari Azem Shkreli. Kosova Filmi ka zhvilluar aktivitetin e tij në sektorin e prodhimit ku janë prodhuar fillimisht filma të shkurtër, filma dokumentar dhe më vonë filma të metrazhit të gjatë. Në vitin 1969, Kosova Filmi bën koproduksionin e parë me Filmske Novosti të Beogradit, Avala Film. Në vitin 1971 është vendosur sektori i distribuimit të filmit, shitblerja e filmave dhe shfaqja e tyre me të drejta ekskluzive në tërë hapësirën e ish Jugosllavisë. Me fillimin e produksionit të pavarur, u vun themelet e prodhimtarisë filmike originale, me ngjyrime të theksuara autoktone që flisnin shqip dhe që paraqisnin kulturën e traditën tonë, por pati edhe dështime evidente në koproduksionet me producentët tjerë, ku nuk ju kushtua kujdes as pak shkollimit të kuadrit teknik dhe artistik nga Kosova. Mirë po, pas e themelimit të Kosova Filmit, kishte filluar masivisht edhe shkollimi i gjeneratave të reja në regji, kamer, montaj e dramaturgji në Akademi të Filmit në Zagreb e Beograd. Pastaj në fund të viteve 70 dhe gjatë viteve të 80, kinematografia kosovare kishte pasur një zhvillim të jashtëzakonshëm, duke krijuar shumë filma artistik e dokumentar, të cilët kanë lënë gjurmë në historinë e filmit shqiptar. Në komitet nuk kemi biseduar për këtë. Unë njoh këto edhe Beqirin. Të gjithë aktivistët e organeve shoqërore politike duhet të angazhohen seriozisht. Gjatë kësaj periudhe ishin realizuar filmat Era dhe Lisi, Gjurmët e Bardha, Proka, Lepuri me 5 këmbë, Njeriu prej Dheut, Rojet e Mjegullës e të tjerë. Në një formë, vitet e 80-ta cilësohen si ngritja dhe shkëlqimi i kinematografisë në Kosovë. Në
Mirë po, me marrin e autonomisë e Kosovës nga Serbia në vitin 1989, me mbyllin e institucioneve dhe largimin e shqiptarëve nga puna, shtëpia filmike Kosova Film kishte psuar një tronditje si kurse të gjithë institucionet të tjera. Në një formë, zhvillimi kinematografisë në Kosovë kishte rënë në koma. Jem vrasi Hasmet Matmullaj, por pa fitim. Redjepit jam e ti. Gjatë viteve të 90-ta, në Kosovë, kineastët vazhdimisht kishin tentuar ta mbanin gjallë kinematografinë, duke realizuar filma artistik me kushte të rënda, pune dhe me mungesë të buxhetit, rrjedhimisht me mungesë të teknologjisë filmike. A don të martohesh me motrën? Mos i beso uk. Merre. Mos i beso. Largohu. Merre. Mos ma ngut ukën. Mos ma ngut ukën. Sigurisht, kjo dekadë, sikurse për të gjithë fushat e tjera, edhe për kinematografin, kishte shkaktuar pasoja të rënda, të cilat për vite me radh janë ndjerë në këtë fush. Të ndruar shikues, patët mundësi të shikoni kronikën që solli një historik të shkurtër të kinematografisë Kosovës, pra prej periudhës Kosova Filmit, shkëlqimin e kinematografisë gjatë viteve të 80-ta, dhe më pas në vitet e 90-ta, ai krimi ati hendeko, do të kisha thënë, në gjitha institucionet, posaçërisht në kinematografi, dhe ne kemi ngritur pyetjes se çfarë i ka shkaktuar kinematografisë pra kjo periudhë, vitet e 90-ta. Për këtë temë të ndruar shikues në studio kam ftuar tre mysafir, me të cilët pra do ta shtjellojmë këtë temë. I pari është ish drejtori i Kosova Filmit, një herë është shkrimtari dhe kritiku i filmit Gani Mehmeta, emisar në studio, kënaqësi që të kam studio. Me mua në studio është profesori, skenaristi, dramaturgu dhe regjisori Fadil Hysaj, profesor mirëser në studio, kënaqësi që të kam studio. Si dhe, në studio kemi të ftuar dramaturgun dhe skenaristin Arjan Krasniqi. Arjan, mirëser në studio, kënaqësi që të kam studio. Jesu në klasja ime. Gani, po e nisi me ju, me që e keni drejtuar Kosova Filmin, ndoshta do të ndalemi pak tek shkëlqimi, sepse unë po them që ka qenë shkëlqimi dhe rënja. Shkëlqimi kanë qenë vitet 70-80 e kinematografisë dhe rënja vitet e 90-ta për shkaqe politike. Si ka ardhur tek shkëlqimi, po themi, domethënë. Dhe pse mund të themi që kinematografia ka shkëlqyer në atë periudhë? Çfarë e bën të veçantë këtë periudhë, sidomos vitet e 80-ta kur janë prodhuar filmat artistik? Me pavarësimin e Kosova Filmit, sepse deja me atëherë ishte vetëm një shtëpi filmike që bashkëpunonte me shtëpi të tjera në ish Jugosllavi, nisi edhe një periudhë e re, ose si po e quni ju, shkëlqimi i kinematografisë së Kosovës, sepse nisi filmat e pavarë, do më thonë, ishin regjisorët, skenaristët, aktorët dhe ekipet tjera që ishin kryesisht të Kosovës, me ndë një huazim të rastit. Do më thonë, atë nisi era dhe nisi, kur pranvera vonohet, vazhduan pastaj me Djepër me paskam... Me gjumë të bardha kanë gjumë të bardha, po. Edhe një numër i madhe i filmë është pavarë që pastaj morën pjesë edhe në festivalet e ish Jugosllavisë, po morën pjesë edhe në festivalet ndërkombëtare. Dhe më thonë, ishte një periudhë e artë e Kosova Filmit që edhe kishtë edhe shikërshmëri të madhe. Unë e mbaj mend, disa nga këta filma kishen dhejnë 50.000 shikus në kinemat e Prishtinës, janë shfaqën bi një mujë ditë pa ndërpreje. Do të me nuk kemi filmat e tjilë që kanë asë interesim shikusit për ta. Do të ishte një periudhë e artë, edhe që kishtë edhe kritikat mire, kishtë edhe kritika negative veçmas nga jashtë Kosovës, po ishte diçka që e konsolidoi edhe një pliratë skenariste, regjisorëve, aktorëve dhe i bëri yje të asaj kohe. Po, profesor, i kemi dy periudha me një farë forme të Kosova Filmit. Kemi periudhën para këtyre filmave që janë realizuar vitet e 80-ta që kanë qenë pothuajse të pavarur komplet nga koproduksionet, pra kanë qenë prodhime komplet të Kosova Filmit, dhe kemi disa koproduksione, filma që i ka prodhuar Kosova Filmi, një farë tendencën fillim për ta zhvilluar kinematografin,
pra prej gjatë të nëndës, kërë është themilu Kosova Filmi e këndej. Pse mu të themi, pse quhet periudha e arte kinematografisë vitet e 80-ta sipas jush? Unë kam qenë pjesë dy filmave që si skenarist njerëzit prej dhe edhe Rrëdhërojet e Mjegullës. Po. Që e konsideroj dhe më i më fol se këta mund të konsideron filma që shënojnë në vitet e 80-ta dhe atë që e quni periudha arte, se ka pas filma të mirë dhe më herët. Absolutisht, po flas, është një nivel i jo vetëm i realizimit teknik, kuptimin kinematografik, me gjuhën filmike, me kret ato që duhet me pas një kinematografi nasionale, e pavarë kuptimin jo vetëm të tematik përmbajtësor, por edhe teknik. Pra sepse gjithë stafi i realizimit të në filmeve ka qenë i Kosovës. Dhe ajo që është ma e mira në këtë plan, është sepse kanë qenë filmat e parë, cilat edhe pse kanë pas probleme pastaj me cenzurën politike, kanë arrit me dalt plot në kuptimin autorial. Kuptimin cenzura, kanë arrit me dalt plot? Të plot kuptimin autorial, sepse nuk ka pas ndërhymje në drastike në krimin e tyne në proces skenarit dhe në proces të realizimit. Jo në shkallën që ka pas për para. Më me të pas vetëm, më me fol dhe për njëri për edheo, që ka qenë, që ka pas të periuda nga skenarit dhe realizim përfundimtar, ka pas disa levizje, që ditëshme, di që kërë ka lezu Bekim Femi o skenarit, ka thonë që kjo është skenar hollywoodian, edhe unë du me lujtë në këtë film, gjithësërsi, pastaj, kërë ka pas që janë ba disa ndërhymje, në te, a i ka hekdorë. I ka bërë ndërhyrje, dhe më thonë... Jo, më bërë disa ndërhyrje në te... Ate ka qenë Azem Shkelja, po, këty? Po, në besënë, a i ka qenë... Azemi ka pas meritat tjerë zakonshme, qëllimi ti ka qenë që filmi mu bërë pa tjetër. Kush ka ndërhyrje? Qofë se ka qenë? Ndërhyrje ka pas pastaj, o pa ma vonë, pe pushtetit se ma vonë, kërë para se më shfaqë filmi, dhe të të kam ri në atë kohë në komitetin krajinor, edhe është bërë debat për te që ata kanë kërku më në ashtim burg për këtë film. Filmi është kërku më ndalu. Më i me thonë që meritor që filmi nuk është ndalu në atë kohë, ka qenë Ilaz Kurteshi, që ka qenë kryetar komiteti krajinor në atë periudhë, edhe e cili ka thonë që duhet pak t'i bajmë edhe disa ndryshime, po ta djetë nuk e kam pasë qëllim me paraqit jetën e shqiptarve në Jugoslavi ashtë tranë, faktisht, nuk është qëllimi tyne, më nuk më në arsutu një farënyre, edhe me pru me disa ndërhymje që jënë bë pastaj, disa gjirime plus, filmi është faqë, edhe rarisht publiku e ka lezu në njërë saktë, kretë ato shka i film ka folë për atë periudhë. Dhe mendoj që a i mundet me folë edhe për këtë kohë nësot, me ka një plagë, tranë, të zhvendosjes populatës shpërngulljes, e cila çdo 20-30 vite e ka atë reciklimin e vetë historik. Dhe një farmirë, se cili brez e ka përjetu. Kjo periudhë e Rankovicit, apo jo profesor? Po, është kjo periudhë e Rankovicit, është Abdurrahman Shale e njerë, që ka qenë për mu ikona, njerë ju ma meritor e krimit, ose va filmi, si institucion, dhe drejtori parë, dhe njeri karizmatik, e cili cilin s'ka mujtë kërkush me ambyllë dherën kërë ka fillu, a i me bëa di shka e ka bëa dherën fundë. Dhe mendoj që kjo është roli maj mirë i ti, dhe mendoj që edhe si film, Jagim Sopit, është filmi që realisht shënon një kulminacion të kinematografisë atë hershme. Dhe është një gjuhë specifike kuptimin filmik, e cila realisht mujë me thonë se e epë një lëj identitetit kinematografisë Kosovës, e cili pastaj është përsërit dhe në përfilma tjerë, ajo gjuha e figurshme. Fakt ka qenë është proka atërë. Dhe është proka, është faktisht po. Proka ka qenë, dhe kjo, dhe është Rrojet e Mjegullës, janë tre filma, konsiderojë që kanë një lëj gjuhë, filmike, originale, e cila, mujë me thonë që e ka kryu themelin e kinematografisë moderne të Kosovës. E cila pastaj, që mund të konsiderohet që këta e në tre filmat që kanë shënu që atë periudën e artë, po flasë për filmin original të Kosovës. Kosova ka gjiru dhe maheret filma, prej u ka i birë Vietnamona. Temat kanë qenë originale. Edhe temat originale, trajtimi original, kuptimin stilistik
ka diçka të përbashkët. Lufta për pushtetin. Absolutisht, lufta për pushtetin, dhuna politike, aspekte sociale, relacione sociale, familjare, ka shumë çka në këta filma që mendoj që ky lloj brumi tematik është unik si i till edhe kjo është ndoshta një prej me thëj meritave të këta fytyne filma që e ka shpëtu kinematografinë e Kosovës prej shkatrimit total në vitet 90-ta. U mendoj që mos tishte kjo periud, sigurt vitet 80-ta mos ishte pas këtë lloj vlimi, kësaj shkëlqimi 10-vjeçari i periudës Miloševićit, shkatrimit që ja ka bërë kinematografisë, kishte më qenë fatal. Po, do të flasim. Nuk kishte mujt, nuk kishte mujt me marr veten as këtë kohë. Po, po ndalim te vitet e 80, Arjan. Çfarë i bën veçantë këta filma? Gjithmonë edhe profesori e përmendi, gjithmonë po flasim për shkëlqimin e kinematografisë, pra vitet e arta, vitet e 80-ta. Është originaliteti i temave, është lufta kundër sistemit, sepse këto filma kanë përçuar mesazhe kundër sistemit, si Rojtë e Mjegullës, Njeriu prej dhejut, Proka e kështu me radhë. Apo edhe aspekti i realizimit artistik, çfarë i bën veçantë? Pse janë filmat e periudhës së art? Po, nëse flasim për një periudhë kohore prej vitit 1969 kur është themelu Kosova filmi zyrtarisht e deri në 1999 kur kulmon edhe përfundon lufta në Kosovë, do të thotë janë 3 dekada. I kemi dy dekadën e parë që lidhet ose identifikohet me rritjen, zhvillimin e kinematografisë së Kosovës, edhe kemi dekadën e tretë ose 10-vjeçën e tretë, ato se quhet koha e okupimit klasik viteve 90-ta. Vitet 70-ta kanë karakterizuar kinematografinë e Kosovës, fillimet e saj përkatësisht me koproduksione që përmendën edhe drejtori. Filma dokumentar, po. Dokumentari, po se po, po edhe koproduksione ose asistim në shumë segmente të realizimit filmit edhe nga, le themi, pjesë tjera përbërëse të ish federatës Jugoslave, por edhe tematikisht janë vequar nga filmat e viteve 80-ta. Për shembull, filmat e parë që u përmendën, një ndër filmat e parë, do thotë, ato që konsiderohen si produksione ndoshta edhe të pavarura era dhe Lisi kur pranvera vonohet kryesisht janë lidhë tematikisht me periudhën e luftës së dytë botërore, pasaj origjinën e ideve në skenare kanë pas po ashtu nga ditart e asaj kohe ose letërsia e asaj kohe. Po. E tash kur vinte te filmi për shembull Proka ose Njeriu prej dheu edhe te filmi te filmi Rojet e Mjegullës, kemi një nivel krejt tjetër. Kinematografia e Kosovës ngritet në një stadium krejt tjetër në disa dimensione, në kuptimin e ideve që trajtojnë, temat, autorësisë që përmendi profesori Hysaj, edhe çësia artistike dhe estetike në filmbërje. Pra nuk kemi në mënyrë eksplicite trajtimin e temave të luftës së dytë, por çështja do të thotë çështja ndoshta edhe problemit të asaj kohe ose të popullatës shqiptare trajtohet përmes fatit të individit, çka ka shumë me subordinuar me një ide për një fat kolektiv. Kështu që profesori Hysaj me të drejtë e tha që këta tre filma dallohen, veçohen dhe bëjnë një kapërcim të madh në asaj që sot mund ta quajmë kinematografi e Kosovës ose dhe histori e kinematografisë së Kosovës. Kjo domosdoshmërisht nuk do thotë që filmat paralajmërisht të këtyre filmave që i përmendëm nuk e kanë vlerën ose rëndësinë e vet, por nga këndvështrimi im, për shembull te Proka kemi një film me një çësje poetike të papar deri në atë kohë në kinematografinë shqiptare në Kosovë, te Rojtë e Mjegullës po ashtu dominon tema edhe ideja pse është marrë nga letërsia e individit, por edhe e diktaturës që transmetohet përmes pushtetit ndaj individit, edhe te do thotë Njeriu prej dheu që në përmasat e realizimit, në kuptimin jo vetëm ideor, por edhe të realizimit artistik filmit, ka lënë gjurmë të pa që fletë për një periudhë shumë të dëpërtimit të shqiptarëve për atje. Tashti, mos harrojmë kësaj periudhe, do thotë në rreth viteve 80-ta, ose pak më edhe mund tjetë edhe gjurmë të bardha, profesorit e Krem Kryeziu, që po ashtu është një temë e veçantë, krahasuar me firmat paralajmërisht. Tash, për shembull, nëse ne mund të flasim për fillimin e viteve 90 ose më saktë për fundin e viteve 80, kur vjen ajo era, le të themi, ose era e ndryshimit të pushtetit në kuptimin për të keq, edhe suprimimit të autonomisë, filmi i fundit që është xhiruar dhe shfaqur para se të ndodhë ajo
katrahu, le themi në Kosovë, është rojët e mjegos. Pra, kur kemi një shkëlqim ose zenitin e kinematografisë tonë, pikrisht vjen ajo që mund ta quajmë do thotë shkëputje dhe vendosja e okupimit klasik në Kosovë. Tashti, cenzura okupimit klasik që ka qenë vitet 90-ta është paralajmëruar paradoksalisht ose në mënyrë në koincidencë është paralajmëruar edhe me çështjet tematike që kanë pasur këta tre filma. Nuk ka qenë pas koincidencë prej vitet 90-ta në përgjithësi ka qenë po them për ironi dhe themi në ardhmën e pushtetit Miloševićit, kështu që ajo domethënë kur është xhiruar ky filmi vitet 87 gandë është xhiruar 88 vazhdon premiera apo jo. Atë ka ardhur në Kosovë Miloševiçi, kështu që është periudha kur masat e dhunshme institucionale, sidomos edhe në kulturë, mund të themi përmend edhe profesori Hysaj, paralajmëron në mënyrë praktike ose efektive edhe me rastin e realizimit të këtyre filmave. Qoftë domon kur para se të transmetoheshin ose edhe pasi kanë filluar të jamë se të transmetohen. Tani Sadiun ka pasur një debat shumë të madh. Me që jemi tash tek periudha e viteve 80-ta dhe ky problemi me pushtetin, domethënë vitet 80-ta kur është dhënë premierë dhe kur edhe në pull kur është faq ky film, ka pas shumë debat mes gazetarëve që janë ndarë në dy tabore, gazetarët sërb që kanë sulmuar filmin dhe gazetarët kroate, shqiptar edhe pjesa tjetër të ish Jugosllavisë që kanë përkrahur me nëfar forme. Çfarë tregon kjo për këtë periudhë kinematografisë, për këtë film dhe filmat të tjerë sigurisht? Lufta e autorëve të Kosovës me pushtetin Jugosllav. Është vërtet që unë kam qenë edhe në festivalin e Pulës, filmi i parë që i ka trëndit një pjesë të medjave në ish Jugosllavi, ka qenë filmi Njeriu prej Dheut, ka pas debate në konferencën për shtyp, një pjesë e shtypit Beograd, madje edhe një aktor tash se mbaj mend, nis ta sulmej se ky film është kundër Jugosllavisë, kundër sistemit e prodhos periudhën e caktuar ato. Po pastaj ishte edhe mbrojtja e regjisorit Sopi e drejtorit Çosaj. Po Çosja. Jo, ishte po flas një apo një për dhëut e pastaj vazhdojmë se ka qenë një gradacion e këtij në çudne. Po, okay. Ishte pastaj mbrojtja e Azem Shkrelit, edhe pjesa më e madhe e kritikës së ish Jugosllavisë e mbrojtën atë film. Domethënë u shfaq festivalin e Pullës para 12.000 shikuesve, sepse ishte një arenë madhështore. Edhe u prit një pjesë më të madhe, dishën ta bëjnë analizën estetike të filmit, pa u orientuar këtë pjesën politike. Tematike, sepse shtypi i kroatë dhe shtypi slovan merreshin me analizën estetike të filmit, domethënë e pritën mirë. Ndërkaq pastaj gradacioni filloi me filmin Rojet e Mjegullës, sepse ishte një çështje ndryshe, pak a shumë ishte një sinë frontal, si dhe mas kërë shfaq më duket, në Beograd, atëra nisi sulmi ndaj ti, një pjesë e shtypit ishe shumë të egrë, e sulmuar për nacionalizem, e sulmuar për qasjen që po ashtu në atë formën e prodhon sistemin tonë, edhe pati edhe aja je haj edhe të ne, dhe më thonë edhe të filmin e Europë dhe edhe të filmin e Rojet e Mjegullës, sepse pastaj u mobilizuan komiteti krahinor, subjekt individ caktuar të cilët përpiqeshin të dalin sipërfaqe prikisht duke synuar këta dy filma, po prap unë mendoj se fatidhysi e përmendi Ilias Kurteshin, unë mendoj se prap Azem Shkreli ka qenë nga ata që kanë mbrojtur më me zjarmi këtu dhe ka pas sukses në mbrojtjen e tij, sepse në kohë filmat u tërhoqën nga qarkullim, prap u rivun qarkullim, edhe do të ishte pak më ndryshe, bilet doli sikur filmat e Kosovës janë dele të zezë në ish Jugosllavi, ishin filma pak a shumë disident, mund të qojmë lirisht, sepse në atë kohë lavdoi një regjisor serb ose kroat që është disident i sistemit, ndërkaq dy këta filmat ishin në disidencë ose në opozitë me sistemin represiv të ish Jugosllavisë. Dhe më thënë ishte diçka, po edhe qasin estetike kështë ndrysh nga filmet e tjerë, edhe nuk shkonin linjes së traktuar që ishen filmat Jugoslavë të asaj kohër. Po, profesor, a e bënë veçan këta filma pikërisht pse kanë qenë filma disident që i kanë quajtur, filma që i kanë goditur pushtetin në një periudhë shumë të rëndë, do më thënë, politike për Kosovën, po sashërisht edhe për artistët e Kosovës në këtë rast? Po, unë po vazhdoj të komet tam, edhe që kjo që përmeni nga një është shumë e sakt. Disidenca ka arë si rezultat i një reagimi artistik që se cili artist e ka për në vetës, se dhe nuk pranon me qenë i manipulum ose kuptimin estetik i shitun për një kauz politike të kohës. Rarisht, në atë periud këtë pas këtë kauzat tjera,
edhe nuk është se e kemi shfrytzuar artin, kuptimin si propagandë për një kaos politike. Vërtet, ato në kuptimin estetik, ka qenë filma shumë, artistikisht shumë të nivellet në alta, edhe pikrisht nivelli artistik këtyne, ka qenë boloja që i ka shpëtu këta filma për cenzurës politike. Mm-hmm. Sepse ke mujtë mi trajtu në gjitha pikat si filma artistik. Kësë ishtë pavarun dhe namët një liris artistike, që një artist realisht në Jugoslavi e ka gëzu kuptimin kushtetus, liria fjales, liria krimtaris, ka egzistu në kuptimin kështu si publike, varet kush si e ka, si ka ditë mjë qasë. Dhe është farë rezistence ke mujtë me pas në presioneve politike. Ndë që në këtë loj rezistence, ose këtë loj tereni që na edhe në teatr edhe në film vitet të dheta e kemi edhe në fillim viteve, gjatë viteve të dhejtë kemi shfrytzu shumë, kemi kryu një oazë, një hapsin, kësisht tjetër në cilën nuk ka mujtë me pas qasje njerës të politikës. Për shkak se nivelli ka qenë shumë i nalt, ka qenë shumë vështirë me i lezu saksisht nivelin dhe me thanë se cilës situatë skenike ose filmike në këtë rast, edhe odasht me gjithë ndimës, si me tonë zbërthys metaforave, zbërthys simboleve, cili kanë kuptimin konotacionin politikë tine. Kanë kamufluar. Kanë qenë një lojë kamuflaje, po jo me qëllim me mbulu, po vërtit, ato kanë qenë një edhe dimensionin strukturor, dimensionin narrativ, kanë qenë mrenat blëmosu, mrenat mënyrë, që ato realisht kanë funksionu që ashtu. Edhe ajo lojë narrative ka pas bazën në një tradit shumë të hershme shqiptare, që ajo shuhet e rëfimit tërtot. Ti thu diqka, për me thonë diqka tjetër. Për me thonë diqka tjetër. Me rotla. Këtë mund, kështu që publiku jonë, publiku shqiptari Kosovës, e cili e ka njoft këtë lojt diskursi, ka ditë mi lezu sakt këta filma. Po është majmë, është të qudishme edhe mira e kësaj, që këta filma jo lezu njësoj edhe nivellin ndërkomtar, aty ku e në shfaqë. Mi lezu sakt në filma që vinë për një brezi, i cili ka gjetë një mënyrë se si me rezistu okupimit, ose regjimit, ose diktaturës për mes artit. Edhe me thonë të vërtetën e tyne në njërën që shata e shofin tullës. Edhe me ndoj që pos kësaj, këta filma e pse janë transition, se këta e kryojnë, e fitojnë pavarësin në relacion me politikën. Në që amon që filmi shqiptarë Shqipni nuk e ka rritë asë njëherë. Me ndoj që ande ka vunë për kënitit problem. Të monë, pavarësia kinematografisë shqiptare edhe largimin nga tutela politike ose nga propaganda që politika ka qenë interesume me përdorë filmin si mjetë për afirmim të ideologjive të tyne, në Kosovë ka përfundu në vitet 80. Edhe kryesisht ka fillu edhe ma heret pak, po me këta tre filma me dhej që është mëri ajo, lej pavarësie, sila realisht e ka shpëtu kinematografinë e Kosovës nga politizimi. Sot filmi Kosovës është filmi pavarën, edhe pse tash kuptimin krahasim me këta është filmi bugjetet vogla, ka qenë filma me bugjetet mëdhaja, me dhej që të plan Azem Shkreli ka një merit tjerëzakonshme, ka qenë një njeri me vizion, cili ka ditë saksisht që ka kur si me bërë. Dhe si me e ka një mu shumë pavarësimin e filmit Kosovës edhe krimin e një filmi autokton kosovar. Dhe mendoj që kjo është një merit i arzëkonshme e ti. Në një dikush tjetër, me atë presion që ka pas aji, nuk kishë përbaluat, kështë që unë e thash mirë që e përmeni Ganiu, Azem Shkreli ka qenë meritori kryesor, po flasë, po aji ka ditë si me punu me njerës të politikës. Edhe këtë plan, Azem Shkreli ka fitu për krajen në atë kohë të Ilaz Kurteshit, edhe na nuk kemi shku në burg. Ata kanë kërku më na shku në burg, me filmin me ndalu edhe me shku në burg, se ka ta kanë pas presion prej Sërbis, prej në atë kohë, sigurisht edhe natërisht s'kanë mujtë një përbalu atë i presionin. Një farë mënyre, ka qenë Azem Shkreli njerëju i menqën, artist në shpirt, i cili e ka ditë që ka po donë dhe se si më në shpëtu njeve për këtë aty. E kam parë një debat që është majtë pikesh në këtë studio, në Radio Televizion Prishtinës, për filmin Lojët e Mjegullës, ku është Arber Gjaferi, më këtë e u theqë emisionin, është
është një sërb aty që ka qenë. Severin Frani që është. Po, Frani Rugova ka qenë. Po, Ibrahim Rugova ka qenë. Si kritik mos gabosh, a? Në qenë edhe unë aty. A, ke qenë aty aty? Po, po. Se nuk pas kam po aty, po, po, ka qenë një debat shumë i ashpër të kisha. Po, i zjartë ka qenë. Po, i zjartë. Dhe pikësh për ato që po fletë ju, profesor, dhe më thonë... Saksisht, presionet ka qenë... Edhe Azemi aty e mbron filmin shumë, dhe më thonë. Absolutisht, a i ka ditë si me mbrojnë qëfar vendi. Mendoj që mirë, po, mendoj që betia, pretendimet e politikës si me kontrolu filmin, kanë qenë dështume. Kjo ka qenë mirë, po flasë. Sepse në qëfar do mënyrë se si përdoret, nëse përdoret filmi apo teatri për një nevojë politike, ajo është i dëmshme. Ajo faktisht e dëmton edhe politikën, kuptimin esencial. Ne do të shfaqim tani dy sekuenca të dy filmave. I kemi tre, po njërin nga këto të Isaçosis po e marrim, Rojet e Mjegullës, edhe Njeri prej dhejut. Do më thonë nga një skenë të cilit film që shikusit, si do më thonë gjeneratës të re të shojnë, do më thonë, disa nga sekuencat e këtyre filmave, me pas këthejemi dhe vazhdojmë diskutimin për shkputjen e shiritit filmik, do më thonë, 89-ën, kur Serbia e ja merë autonomin Kosovës dhe historia tjetër më dhjetë se shpar ka ndodhë në Kosovë. I shikojmë këto pamje dhe me pas këthejemi në studio. Nga tjetër? A mujtë e burë? Në dalë. A ja ku je? Mirë. Që bëme këtë kullë, a? Por zhue. Oh!
Të nduar shikues, i sollëm skena nga filmi Njerëzit prej dhëut dhe Rojet e Mjegullës. Pra, dy nga disa filma që ka realizuar Kosova Filmit, po këta dy kemi veçuar për shkak të ndikimit që kanë pasur në atë periudhë, luftës që kanë pasur me pushtetin, siç e përmendëm në safirë të kështu me radhë. Por pas filmit Rojet e Mjegullës, që ka qenë filmi i fundit realizuar nga Kosova Filmi, dhe që është dhënë premierë në vitin 1988. Kosovë dihet çfarë ndodh. Pra merret autonomia dhe më pas edhe me Arjan, edhe me Kosova Filmi ndodh si kundërshtim të gjithë institucionet e tjera. Çfarë konkretisht ndodhe me kinematografinë, domethënë, çfarë i shkaktoi kinematografisë marrja autonomisë dhe ato problemet politike që i kishim domethënë me sistemin Miloševićit? Ne mund ta përkufizojmë, le të themi simbolikisht ose metaforikisht, këputjen e shiritit filmik të fund viteve 80. Ose gjendje komatoze. Por për shoqërinë tonë, për komunitetin artistik dhe për kulturën kinematografike të Kosovës, vitet 90 kanë qenë dekadë e jo vetëm e okupimit klasik, por edhe ngjecës së madhe në rrafshin e kinematografisë. Derisa u fliste profesori Hysaj dhe i shija këto pamje, mendova që më kujtu një fakt, ndoshta që duhet ta sjell më vëmendje për të vazhduar pasaj. Autor kryesor të këtyre filmave për të cilët ne po flasim sot, në vitet 80 dhe fund viteve 80 kanë qenë në aso kohë breziri i kinaze. Secili prej tyre në mos akademike, sigur jam duke përfshirë dhe profën Hysaj, ka qenë me moshë më i rejë sesa unë që jam sot. Pra kanë qenë të ri dhe të reja, kryesisht janë shkolluar jashtë dhe kanë qenë në le të themi atë kulmin e krimtarisë së tyre dhe për një moment ndodh ajo që ka ndodhur në fund viteve 80 dhe në fillim të viteve 90. Nëse e marrim në kontekstin e zhvillimeve kulturore, politike dhe sociale të asaj kohe, duhet thënë edhe një fakt. Ne kemi pas sistem paralel të arsimit, shëndetësisë, le të themi të organizimit letrar, shoqata shkrimtarëve në atë kohë që ka pas një ndikim edhe në teatër, të mediave, teatër underground, nëse mund ta themi, ose edhe gjysmë ilegal, duke një rolin dhe rëndësinë e teatrit të Dodona, apo trupave tjera të pavarura të asaj kohe të teatrit, sepse ne mendojmë që trupat e pavarura janë krijuar vetëm pas lufte, e dimë që ka pas edhe para lufte iniciativa dhe trupat pavarura të atrore. Por një njëta gjë ka ndodhur pak, ose fare pak, me kinematografinë. Kosova Filmi ka ekzistuar vetëm, le të themi, si institucion në letër. Ato filma që janë realizuar kryesisht kanë qenë të natyrës së filmave televizive, sepse s'ka pas buxhet, nuk ka pas përkraje dhe organizim. Dhe një fakt tjetër është i rëndësishëm asoj kohe. Ne kemi është mbyll, le të themi, linja institucionale organizimit kinematografisë në vitet 90, në kuptimin e një përkraje më të madhe, le të themi, financiare, buxhet, por mbetet një fakt i çuditshëm pse nuk është hap mundësia e bashkëprodhimit, le të themi, me Shqipërinë, kur atje ka fillu një erë e re e demokracisë në viteve 90. Ne kemi pas në vitet 70 një kushtimisht për them liberalizim kulturor me Shqipërinë. Shkrimtarët e Kosovës kanë shkuar në vizita atje, çarkullimi i librave, i themi i stafit akademik të universitetit, këndej dhe andej kufirit, por njëtë atë gjënë nuk ka ndonë me kinematografinë. Nuk ka ndodhur asnjëherë, nëse nuk gaboj, profesor mund të më korrigjojnë, një lloj bashkëprodhimi i parë në fillim viteve 90 ose në vitet 90, nëse mund të konsiderohet Kosovë-Shqipëri, është Kolonel Bunkeri i kujtim Qashkut. Nuk e di nëse Kosova zyrtarisht me qeverinë paralele asaj kohe ka kontribuar apo jo, por e di që kemi pas një për ndër rolet kryesore, pastaj kemi pas drejtorin e fotografisë, Mon Çullaçi si aktor, drejtori i fotografisë Afrim Spahiu, ai mund të konsiderohet si bashkëprodhimi i parë, por në tentativë. Pastaj e di që ka ndonjë lloj bashkëpunimi me televizionin e Shqipërisë te filmi televiziv i profesorit Ekrem Kryeziv Viktimat e Tivarit, do të thotë është realizuar po filma televiziv. Kjo ka qenë minimalisht çka është realizuar në atë kohë. E në Kosovë është mbajtur gjallë kinematografia, nëse mund ta quajmë si të tillë, kryesisht me projekte i kemi quajtur si filma televizive, ose janë quajtur aso kohë, dhe të realizuara, të shpërndara në përmes videokasetave. Por edhe kjo ka qenë një tendencë për ta mbajtur gjallë, le të themi, atë pak, le të themi, element të kinematografisë, natyrisht larg standardeve që të asaj kohë kur shkëputëshëriti filmik, artistik, në fund viteve 80, ka ndodhur një diçka e mirë në vitet 90, përveç gjithat
të le të themi tjerave jo të mira ose zhvillimeve jo dura, është themelimi i programit të regjisë së filmit Fakultetin e Arteve, kur ata që kishin çuar kinematografinë e Kosovës deri në Zenet tash ktheheshin ta edukonin brezin e ri në vitet 90-ta për t'i dhënë input tri pasaj pas lutjes së zhvillimit të kinematografisë së Kosovës dhe gjithë ne që sot quhemi ose mund quhemi brezi i ri kinematografisë jemi produkt i kësaj gjenerate të profesorëve që në moshën tonë ose edhe më kur kanë qenë më trisë mosha jonë e kanë sjell kinematografinë e Kosovës atje ku thjesht në një nivel shumë të lartë për cilën ne po flasim sot. Zoti Gani, kemi pra domethënë dy periudha, periudhën e shkëlqimit edhe periudhën e rënjes. Megjithatë ka një tendencë për ta vazhduar rrugën e Kosova filmit, pra të artistëve në mënyrë të pavarur, në mënyrë domethënë vullnetare, të themi, me atë pak buxhet që ka ekzistuar në mënyrë që janë arnuar, që thënë popull, artistë për gjetur buxhet për ta bërë një film. Por sa mendoni se kanë arritur ta ruajnë aspektin artistik, aspektin e trajtimit temave të cilat i kanë trajtuar vitet e 80-ta, për shembull, që kanë qenë kundër pushtetit. A ishin këta filma vazhdimsi në kontekstin e idees e kanë fjala? Është vështirë të thuhet sepse bile në atë kohë tash pavarësisht që gjetë të regjisorë ishin, por nuk e kishin atë guximin e trajtimit sikur që kishin vitet 80-ta. Do të ishin tema tjera, po e shpërfillim një herë atje. Pushteti ishte më i egër vitet 90. Më i egër, po nuk kishin atë qasje, nuk kishin atë atraksion, ishte edhe vështirë ta bënin sepse nuk kishin buxhet, nuk kishin mjet, nuk kishin mundësi xhirimi. Do të ata filma pjesën më të madhe në bën mënyrë ilegale. Do të nga frika që do t'i kapet, do t'i zën, sepse nuk kishin as paraqitet ditëve të xhirimit, po nuk kishin as edicione. Disa nga ato ishte shtëpi filmike që kishin një mbulesë, po çështja më gjata ata ishin filma video edhe ishin filma televizive. Dhe më thonë, Kosova filmi umbëll, ose vegjeton të në bashkëpunime televizion në Kosova që shprodhin në zë, pas taj pjesa më madhe e regjisorëve që bashkëpunonin me Kosova filmin nuk bashkëpunonin, edhe drejtori i Kosova filmi Azem Shkreli u përjashtu nga puna, dhe më thonë, kamerat që ishin aty, ose atëri ishin edhe tavolina montajit, një hapsirë të tërë që ku mund të bëhe i filmi ose mund të motohe i filmi, nuk ishte në madhë. Dhe më thënë këta improvizërën për shtëpit në dëshme, si ku shtëpit shkolla, ishin edhe filmat në gjeshe me ta, dhe më thënë një lej improvizimi. Në fakt, nuk ishte film artistik i me të rajit gjatë, ishte film televiziv, ma dhja dhe pak nga ishte videofilma, kështu që e kishe vështirë të thua që janë vazhdimësi, pse kishte përpjekja që të vazhdohet filmi i viteve 80-ta. Po ishte një nivel tjetër artistik, ishte një nivel tjetër teknik dhe ishte një nivel tjetër i estetikës dhe qasjes artistike, dhe më thonë. Nuk ishin ata filma që duhet t'ishin. Tash mirë që e mbanin kondicionin fizik ose kondicion artistik, po kjo nuk mjafton të, ta quajmë vërtet tash me pak zbutje mund të themi se 10 vjet pothuaj se nuk është punuar asgjë, domethënë ose janë punuar gjëra që nuk është vazhdimsi e kinematografisë Kosovës, nuk është vazhdimsi e Kosova filmit, po ishte një përpjekje për ta mbajtur kondicionin, një përpjekje për të thënë diçka ose për ta shpërndarë, sepse pastaj ishin edhe kufizimet e tjera, do të kinemat në kineman nuk mund t'i shfaqin ata filma, sepse u mbyllin. U zëvendësua me VHS, kaseta ajo. Është e vërtet më shumë shpërndashin prindim ose në televizionet ndryshme, domethënë për Kosovë, Mergatin kryesisht, po edhe Kosovë. Shiteshin në Kosovë, po nuk ishte e njëjta gjë. Domethënë, realisht kur në botë nuk trajtohet videofilmi ose filmi televiziv kinografi me trajtë gjatë ose film, në atë kuptim me film. Profesor, kemi tash, unë përdu në dalëm tek idet, tek vazhdimësia e filmave të Kosova filmit me viteve për 90-djeta. Në viteve për 90-djeta e kemi disa tema që i në realizuar Burgu i Mërgimit, që flasin për largimin e trimve prej Kosovës, pastaj është një film i profesorit Lisa Qosja me Reshat Arbanën, Enver Petrovcin, edhe aty ku është edhe Ilir Shaqiri që ikin të rinje, do më thonë, ilegalisht kalonjë, do më thonë, e trajtonin atë temën cilën jeton të shoshia jo në atë periud. A mund themi që në kontekstin ideor, artistët vazhdonin të tregonin realitetin e shoqërisë kosovare në cilën jetonin? Po, mendoj që ka pas dy, në, ma shumë, ka periud, ka qenë periud e rënimeve, rënim, ka pas rënim Kosova në gjitha aspektet. Në gjitha aspektet, dhe ka pas temele të forta cilat i kanë
për balu rënimit, rënojeve, ka pasur ngritje termasërshme. Pra se kinematografia, si ajo që kemi pas fund viteve të dhete, ka qenë e pamundon të vazhdojmë në atë stad, sepse kërkohet buxhet i madh dhe kërkohet teknologji e nivelit që Kosova s'ka pas mundësi me pas në ato periuda. Por në atë kohë e kemi kompenzu me diçka tjetër që kostroj që ka qenë ma e vlefshme, se sa vazhdimi i aty ku kemi met me filma, ona kemi kriju kuadra. Kërësisht do thotë në fillim viteve të 90-ta, me 93 unë kam qenë dekan fakultetartëm në atë kohë, ne kemi kriju gjitha drejtimet në Kosovë që s'kanë ekzistu fare për para. Ka ekzistu vetëm aktrimi. Kërë kam ardhë në dekan, me i sa qosin, me bashkëmëntor tjerë, këmë tjerë edhe kërën kryzion, këmë tjerë kretë kuadrat e artistve që kanë pas një pedigre, një background, dhe që kanë pas që kanë mësu tjerët, aja periud është shfrytzu për me kryu kuadra. është kryu, unë e kom bërë atë ku elaboratet që të ndjeri, Faruk Begoldi ka qenë pjesë e një faktor jashtëzakonisht inspirus për këtë lloj zhvillimesh në atë periudhë. O kriju elaborati për regjinë e teatrit, elaborati për dramaturgjinë, elaborati për regjinë e filmit, janë sjellë njerëz që o kriju shkalla e tretë e muzikës, shkalla e tretë e arteve figurative, do thotë dhe kemi një avancim, me thanë, për 200% kuptimin e shkollimit në fakultetin e arteve, krahasim me vitet 80-70. Do të këto është pak paradoksale. Por, kinematografia në anën tjetër ka ngecur. Kinematografia ka ngecur, po flasë, në dhe është improvizua të këtu. Por, një të kojë në kryu brezi i ri kinastëve, e cili vjen pastaj në vitet 2000-ta vjen, realisht, i gatshëm për me vazhdu, aty ko kemi ngellë në periudën e vitit 2000. Po flasë, mos kështë ndodhë kjo, që kemi bënë në atë kohë, me shumë bedije, sepse me shpëtu kinematografin ka qene pa mundën, por me shpëtu njerëzit dhe me zhvillu kuadrat që kanë më ardhën kur kjo ka me përfundu, kjo ka qene me dhe puna ma e mirë që kemi mujtë me bëna të periud. Faktisht ka pas filma studentorë, ka pas studentë, shpërshamu dhe ja këj filmi që përmarit tisës studenti dramaturgjisë, Besioni i ka punu. Po, mund i kemi pamit, i kemi pamit i lirë që se ka mundësi. Student dramaturgjisë në atë ko, zaman, Shqipnia s'ka, Tirana nuk ka ende degë dramaturgjisë në akademi. Po flasë, ne kemi hapë degën e dramaturgjisë në vitet 90-ta. Ja, këto pamit e këti filmi, profesor. Këto pamit e këti filmi, dhe më thënë. Po, ja, kjo është, po. Po qenëve Petrov si luan, ka kuadrat, edhe pse me kamerë televizive në shashgjiruar, ka kuadra filmika, a? Absolutisht, po. Dhe më thonë, ka përpjegje, po. Oshtë autori që ka bom Rojet e Mjegullës, oshtë Prokën. Proka, realisht, edhe me atë kamerë, cila është realisht inferiore në krasim me dhe në mundësi bugjetore shumë tullëta, aty pak ku kanë pas mundësi me bërë. Qofshë në ato videokaseta që ka punua Agim Sofi, ka një vlerë tjetër nga ato që punu që tjertë, sa mu ato që punonë në këtë kopi, njerëzve që bëjnë biznis për jase pune. Në qëfar do aspekti, menoj që ajo betej, kinematografia ka pushu kuptimin se egzistuar, po ka vegjetu në një plan, por është rish faqë, dhe tash kemi, mendoj që kinematografia Kosovës e ka veç një loj, një fizionemi, një vlerë autentike që është në rritje dhe është një farmyre, është një kinematografi që po fillon me marë, me afirmu nivel edhe ndërkomtar. Dhe mendoj që nuk, tash ajo që ka na duhet gjithasht me folë është qka, qka e përbani kinematografi, edhe që a kemi ba në anë atë plan ende ato që duhet, unë me nëzdoj që jo, sepse vitet 90-ta janë një minjere madhe tematike, e pa eksploatume, cila realisht mundet me kryu një identitet të ri dhe tjarë zakonisht të fuqishëm kinematografik që ne nuk e kemi janë. Po, arjen vitet 90-ta, si konsiderë ju si skenaris, për shambull, ata filma që janë realizuar, me atë
me ato pak buxhet që kanë pasur në kontekstin ideor, këtu po duam ndalem, do thonë, çfarë si ishen në kontekstin e realizimit, në kontekstin e ideve që janë realizuar në atë periudhë. A janë tema të cilat është dashur të trajtohen në atë periudhë? Ajo çka duhet të theksohet për këtë periudhë në kuptimin e filmave që janë realizuar ose videofilmave apo filmave televizive është që shumica prej tyre temat edhe idet, shumica dërmuese kanë pas të kohës. Mërgimet, dhunën, një patë për babajnë tim burg, dhe burgosjet, ikjet. Gjakmarin e ka... Një përjashtim edhe në kuptimin artistik, asa ka pas mundësi, bën dashuria bjergjëve të nëmra, sepse për atë kohë ka qenë një investim pak më i madhë dhe bugjetor në krahasimet të tjerë. Edhe ka pasu një shikushmerit jashtëzakonshme. Ajo është përpjekja më serioze për atë periudhë. Por nga perspektiva e sotme, mendoj që nuk është që kanë munguar idejet ose temat. Thjesht konteksti ekonomik edhe social ka pamundsuar më shumë zhvillimin e kinematografisë në atë kohë. Po gjitha temat nëse i marrim edhe analizojmë që i trajtojnë këto vepra, nëse mund të quajmë si të tilla, lidhen me kontekstin kohor. Do të thotë janë temat të kohës, nuk kemi tema që trajtojnë një periudhë të shkuarës ose diçka që mund të jetë si fiksion apo projeksion për të ardhmen, kryesisht kanë qenë temat të përditshmërisë, temat që janë përjetuar nga shqiptarët e Kosovës në vitet 90-ta. Dua ta bëj edhe një le të themi shtesë të vogël, është saktë ajo që tha profesori Hysaj për çështjen e themelimit të programit të regjisë së filmit ose drejtimit të regjisë së filmit në atë kohë. Madje qysh në gjeneratat e para të studentëve të regjisë së filmit kemi pas përpjekje të para të suksesshme edhe me ata filma studentore edhe në festivalin ndërkombëtar në fund viteve 90, do thotë kanë lëviz student në ato kushte dhe në ato rrethana me veprat e tyre sado minimalisë në kuadër të detyrave shkollore dhe tash periudha pasuftës neve na ka gjetë në një situatë ku kemi pas do le të themi në numër të kufizuar kuadrat përgatitura për vazhduar kinematografin nëse mund ta themi aty ku ka mbetur, por tashmë flasim për një stad krejt tjetër sepse janë 23-24 vjet pas përfundimit luftës edhe çështja e pozicionit të kinematografisë shqipe në Kosovë. Sot është çështje për debat, ndoshta edhe më të gjerë në një emision të veçantë sepse kemi për çka flasim. Po ajo duhet ndalim pak te pasojat që kanë vitet e 90-ta, zoti Gani. Çfarë pasoje që kanë shkaktuar kinematografisë? Që që ka qenë pak vështirë të marrin veten edhe regjisorët të një kohë gjatë nuk kanë punuar filme artistik, ka qenë vështirë edhe shikuesi ti rikthehet të filmit. Dhe më thonë është çështja pasojës, sepse një kohë gjatë pastaj shikuesi nuk vinte në kinema. Ishte mësuar me videokaseta, ishte mësuar me televizione, edhe sikur nuk e kap të hapin me kohën. Faktikisht u shkëput shikuesi te kinemas. Tash u përmend më herët pse nuk është bërë bashkëpunimi i Shqipërisë me Kosovën. Edhe atje ishte një tronditje e madhe, gati sa tronditja jonë. Domethënë, këtu e okupuan një sfere më mbarë. Atje ra sistemi, përdhoshin 13 filma artistik në vit, edhe pastaj kur ra sistemi e nuk ndërtoi sistemi i ri, më mbi prodhoi një ose dy filma në vit. Ata s'kishin mundësi, as ta ndihmojnë veten, as na ndihmonin neve. Kënë Bukeqi që u përmend, ka qenë nisën private e disa biznesmenët të kohës që kanë ndihmuar kujtim qash këmë duket, po e pavarësisht asaj i ka angazhuar disa njerëz nga Kosova që ka konsideruar që e meritojnë nëse që janë profesionistë të mirë. Dhe më thënë, edhe ati është e konsolidimi, po pastaj, sa dhe ati është një shkëputje e madhe, bide patisisht. Asat kësaj ditë nuk kanë marrë vetën, prej rami sistemit, sepse ku ishë 13 filma në vitë, e ku janë një ose 2 filma në vitë, në shumë të rënditje, realisht në asat ati në do një emër që delë si përfaqe edhe thukë, kjo është Viktor Gjika, kjo është Dimitri Arnaldi. Ka qenë një film Vdekja e Karit, mos gabosh. Ai ka bërë kthesa. Ai ka bërë kthesa, domethënë e ka dhënë shpresa që do të vazhdojë me shumë sukses filmi, por nuk u bë një gjë e tillë. Në Kosovë pastaj ishte puna pas luftës. Një kohë gjatë prap nuk e morën veten, domethënë shkëputje e gjatë 10 vjeçare. Disa vjet këtu patëm mbrellje sepse edhe sistemi nuk konsolidoi. Qeveria ishte domethënë ishte jo pse ishte unë miku, po pse
administratorët të tonë nuk ishin të gatshëm ose nuk ishin të pjekur se të ballafaqohen me problemet, si domos Ministria e Kulturës, po atë qeveria, sepse ata nuk ishin të vendimshëm, sikurse fatkeqësisht shpesh nuk janë sot që për filmin duhet hipen më shumë mjetës sa që hipen, domethënë, se ne kemi mundësi të bëjmë 2-3 filma artistik mbit pa ndonjë problem të madh. Po mendoj se bëjmë një film artistik mbit edhe me shumë probleme. Domethënë, shkëputja është çështje pali e kohës, po edhe çështja e vazhdimësisë së secili regjisor. Edhe padelisa skenarist ku nuk e punon çdo vjet nga një skenar ose dy, pastaj 10 vjet ka pa u pushime, e ka vështirë të konsolidohet sepse është si kondicioni fizik i sportistit. Domethënë, çdo ditë ushtrohet, çdo ditë e mban kondicionin. Ne nuk e kemi mbajtur kondicion 10 vjeçar, prandaj është na shtakmar sepse tash ta them me sinqeritet, ata regjisorë që ishin shumë suksesën para luftës, nuk e patë të njëkin sukses, ose në masë madhe, nuk ishin ata që ishin regjisorët e dikurshëm, do më thonë. Pse? Nuk e humën kondicionin ishtë... A, është kjo pasoja viteve të 90-ta? Është pasoja viteve të 90-ta, sepse ata ishin në kulm që e tha dikush të kreacionit artistik, energjisë, intelektuale... Dhe kjo periuda kur i godet edhe ata... I godet edhe si... pasaj ata vegetuan, do më thonë. Vegetimi jo hakmerë, sepse asë njëni gati me pak përjashtimin nuk e ka marrë vetër, nuk e ka pas suksesin e para luftës, nuk ishin ata yjtë më dhej që e të rënditën Kosovën e ishë Jugoslavim. Ka ndryshu ndo është edhe koncepti, zotë i Garni. Mund tjetë... E... A din tash koncepti nuk, kur artisti e, ka, do më thënë, ka realizuar film vitet e 80 e ka goditur pushtetin, ndo është edhe kjo i ka ngritur, përshka këse kanë qenë luft për pushtetin, naturisht me veprat mira, artistike. Po, edhe tani kishim pas luftën ndryshimi i mentalitetit edhe i konceptit të filmit ndoshta. Në koncepti i filmit është i njëjtë. E kemi po, për shemb filmin Kukumi 2004. Ka dishin që është filmi unë kam qenë producent i tij. Ka qenë producent i tij. Shumë i suksesshëm tash ta marrin atë aspektin e pjesëmarrjes ndërkombëtare. Ka marr pjesë në 66 festivale ndërkombëtare. Asnjë film para luftës nuk ka marr pjesë. Nuk mund të themi që ka rënje artistike në krahasu me filmat e vitet 80, e vazhdimësisë. Edhe Agimi, edhe Isa e Kremi bën vetëm nga një film ose dy. Domethënë, Krelej 20 vjet e Sipri, edhe ata mbeten me 2-3 filma që do duhej çdo vjet ta kishin të paktën këta regjisorë të përgatitur profesionalisht ta kishin nga një film. Patjetër nuk e bën, a ishte pasojë e shkëputjes, apo pasojë mendësisë, po këta nuk e vazhdojnë. Mos harrojmë se prej 88-s deri në vitin 2004 kur është realizuar filmi i parë mas luftës, serios po flas për filmin Kukumi, më thonë 16 vjet. Po, shkëputje. Shkëputje e madhe po. Çka ka shkaktuar kjo shkëputje për kinematografin, për artistat, për regjisorët, për autorët në përgjithësi, domethënë? Jo, është nuk është shkat, shkëputja ka ndodhur në tana nivele, domethënë. Po. Ne kemi shkatuar si shoqëni. Kosova ka ndryshuar shumë çka tjetër, ka pas telashe tjera. Edhe në telashet e mas luftës, kinematografia, sidomos, ka qenë një është konstruar si një luks prej njerëzve që kanë vendim marrës është konstruar i pa nevojshme. Me që bugjete, me bo një film, me një shumë që dikuj aty një ka dok maramense. 600.000 euro. 600.000 euro me dhanë për një film. Sepse edhe prandejt një shka e tilë ka qenë e pa mundshme, do nuk e kanë pas fuqin kinastet, regjisorë, skenaristët me imponu vullnetin e tyne edhe me qenë pjesë e një shoqënie të re. Domthonë, ka qenë pak në periferi, kryesisht edhe vazhdojnë me qenë në periferi, ndikimi tyne vazhdojnë me qenë minimal, edhe ende do të thotë shoqënia e re e Kosovës nuk e ka kuptuar që mos kinematografia nuk është vetë çështje artit. Është një pjekuni, një shoqënie, edhe është një mjet i fuqishëm, jo vetëm artistik, po edhe politik, me cilën mundesh me dërgu rrëfimin për Kosovën në botë. Në pamundësi me dërgu këtë rrëfim, flasë që odash më bo 50 filma dhe i sot, që i këshin, jo me bo propagandë, po e këshin evidentu që ka ndodhë në këtë popull në vitet 90-ta, që ka ndodhë mas luftës. Nuk ka marrë kërkush me këtë lami, pa ka shumë, s'kemi pas një diçka, një vullnet politik të organizum, e cili kishë ba thirje publike, thirje, që është ba thirje për projekte,
sigur teatri bën një repertuar vjetor, çfarë shfaqe ka me vukë si vjet. Nuk ka pas ndonjë politik till, shamos se do t'i bëjmë këta filma për këto personalitete, për këto ngjarje. Edhe i thrasim skenaristat caktum, regjisorët caktum që kanë më marrë me këto tema. Cilin ishin integru pastaj historian, antropolog, etnolog, njerëz të tlamis sociale, psikologjike që e trajtojnë trauman edhe individuale, edhe kolektive të një populli që ka kalu, ka përjetuar një lloj gjenocidi, edhe një lloj kulturocidi, edhe një lloj lugujcidi, ka lloj forma gjenocidale që kanë nëpër cilat ka kalu ky popull. Edhe mas luftës në një keqkuptim të madh, ideologjik, politik, prania ndërkombëtare unmikut, shumë çka ka tema të jashtëzakonshme, cilat është e pamundur mi trajtu nivel kinematografik, sepse ulti ullësh e shkru një skenar, nësa e nuk është roman që ti mundesh me botu. Ai ngel ty në sirtar, unë kam skenar të skicum, të skrum, gatshëm moralizu, një për ty në është një skenar Tristinë të Kosovës, që prej më njerë mas luftës është i shkrum, ende nuk është realizu. Është i krym komplet, ka qenë skenari fitus Montpellier në Francë. Edhe është kërku prej meje me hek dorë prej shteti nuk e njohin atër të Kosovës, do të me zgjedhë një shtet në amin cilu me më marrë, s'kam pranu, edhe ja ka ndonë një palestinezi që ka pranu me qenë i Algjirit, faktisht dhe asa tyjo, a i ka pranu me ndru atë dhe unë e vetë. Në saj, si do qoftë, o kam pritë, edhe a i skenar është në Ministrit Kulturës është shpërbly si skenari maj mirë. Edhe nuk u realizu kur, sepse është i shtrajt, se i kap tri periuda, periudin e aksionit të armëve, periudin e të të nishës, kur njësë përmbysja e madhe, edhe periuda e luftës. Janë tri periuda, një familje në tri periuda të rana, tre breza. Edhe ajë skenar ka nge lande, edhe ku me ditë kur ka më shumë, në ato në ka punu në tri vjetë për ndërprejnë. Që është këmë punu ta 7 vite në qëtë skenarin që populan ta Shukani të Hanë. Që 7 vjetë dada është me pritë për me fillu realizimi ti, sepse ajë bugjeti që ka da qendra kinematografike, s'mun është asë qereku në ati filmi me këtë. Ajë këto pasojt e vite në 10? Janë sepse në shështim tonë, sepse regjisorve kinazve debutantë, me ligjë ka bëtë të ebë gjysme në bugjetit, gjysme ti dush me dalë për bëtë me gjithë. Ku mund është me gjithë? Jo, cili mund është me bëtë atë punë? 50 mjero për film gjatë, mi kam dhe në spodin kam dhe një qa me bëtë. Pra, mojën të dhëtë vend që me subvencionu, me përkra artistin të i këthen, a i dohet me dalë bubo lëps, edhe kur për me marë bugjete për filmin tonë, nga produksionet tjera, ti keme bëni temë e cila ka me qenë e përshtashme për tregun e tyne. Normal. Edhe keme fut diko një personaj tyne atje, një gazetar që ka arë për shumë në Kosovë, keme qit diko një personaj që një farënyre të bënë filmin jo ma multietnik, po multikulturor. Një farënyre, të duhet me pas përmbajtje, jo sa është autoriale. Realisht, të bërë, të kemi kryu dhe skema që kanë me qenë përshtashme për producentat e të jashtëm që kanë me investu në atë projekt. Kështu që një farënyre, unë këzoj që ende nuk kemi, edhe sot, nuk e kemi nivelin për krasë që kemi pas në fund viteve të dheta. Viteve të dheta. Thotë, mungon një Azem Shkrel në Kosovë, me fuqi bindëse, që i bindë politikantë, që zhvillimi i kinematografisë është zhvillim i Kosovës edhe afirmim e krejtë shka ka ndodhë Kosovë. Tash, ato filma që nësë po i bojmë, për në gjarit e viteve në dheta, edhe kohën e luftës ka fillu me i bo Serbia. Ka bo film për Kosharën, ka bo filma tjerë, po bën filma për qilat përmish këtë shpifjet propagandës e saj, po i mbulon me filma, edhe ata po shpërndane për botë, na po mendojmë që e vërteta jo ndodhë mu ditë vetë vetë ju, s'ka nevoj mu folë për to, sepse kemi një politikë të pandërgjeshme, e cila nuk ka po vazhdonë
me qen e till, mjeri shtande, për me mujt me... Po flas atje, sepse kjo është qashtja. E kuptoj që i këto jonë... Ndeshta ma... Vesh Arjanit, ta ndajmë kohë në tani të japë fjallën ty. Arjan, më falë, profesor, përfundoj e tani po... Mjerë, po përfundoj, po flas që sa në t'ja t'lidhuna, po flas shkak pasoj, na kemi ba një kinematografi, cila ka qenë elitare për kohën. Vitët të dhejta. Po, vitët të dhejta, ka qenë kinematografi, cila konkurusi ka qenë nivel ndërkombëtar edhe elitare nivel artistik. Vitët të dhejta kemi një ramje katastrofike, cila na kemi arrit me irujt autort, edhe me kryu brez 3 të autorsh, cilat vitëve në dhejta nuk ka dhonë hapsina nga politika për me kryu edhe me pas sot një kinematografin sigurisht matë mire në Balkan. Sepse kemi rëfimet matë mira, matë tronditse që i ka në i popull në Evropë. Edhe na nuk mujme prit që edhe këtë brez me shku, me arë brezi i ri, i cili ka linë mas luftës, i cili nuk ka kurfar qasja, s'ka kurfar ideje që ka kanë qenë ato vitet e 80-a, 70-a, e të mahershme nga 1912, kur ka fillu fushatësa dhe gjenocidale e servisë në Kosovë, s'ka përfundu e ande. E ande ata kërcënojnë me një të një. Kinematografia duhet me pas lirin dhe shtetjen pre më mujtë më marë me këtë të tema. Dhe Kosovës ju kanë hapë dyrët për filmat e vetë. Filmat e funit që në ba, prej filmi Shok, Kolona, deri të filma Zëzhoj, i kanë hapë dyrt ndërkomtare. Të po do tash, ka do që bëhat, Kosova nuk është një vend një panjohur, kotimin kinematografik, këlloj momentum nuk është i përhershëm. Shqipnia e ka humbë, në pamunësi më marë me temat e kohës e Ndërhoxhës. Na mui me humbë njësoj, në pamunësi më marë me periudën e viteve në 90-a edhe kohën e luftës. Jo me bo propagandë, për vërtet me pa që kanë bo me këtë popull, dhe si kanë bjetu këj popull. Edhe pse këj popull e ka meritu lirin, dhe pse meriton me pas liri matë madhe edhe nivel ndërkomtar, për shkak se ka kësh kuptim të madhe. Arjan, du më thonë, vitet e 90-a, qëfar pasoj është ka në kinematografinë? Gjithmonë, profesorit e tërhoqë një paralele me atë që sot përndohë në kinematografinë dhe pasoj që i ka në vitet e 90-a. Atësht pasojat janë të mbajën të shumë anshme, për fletë faktin që nëse kemi pas vitet të 90-a, vitet një loj avancimit të theksushum të kinematografisë dhe të formimit edhe të kuadrit për të realizu filmat mirë artistik, vitet në dheta kam pa mundësu një gjatë tilë dhe kemi arritë që vetëm të mbjetojmë, kanë qenë vite vetëm për mbjetes. Zotëni, Mehmeta i përmendi faktin sepse të njëtit autor që kanë pas sukses, vitet të dheta nuk e kanë pas një gjatë tilë edhe pas luftës ose në dekaden e partë të pas shklinimit, me ndo që janë dy kontekste të ndryshme, janë kontekste politike, sociale dhe ekonomike. Vitet të dheta përveç si profesion, filmbërja ka qenë edhe mision, në kuptimin e misionit të artistit që në ato kushte dhe në rrethana të eksistencës së Kosovës, brenda një regjimit e pisas, do thot të të bëjnë diçka, ato që në fillim të debatit dha profesori Hysaj, që dhe përmes simboleve, metafora, ta përshkruajnë fatin e individit dhe shoqërisë tonë. Vite 2000 janë vite në kontekst tjetër politik, ku ma që më te përsisa mision, profesioni, do duaj që të kishtë e mështetje më të madhe. Do thot, unë duat besoj, që jo pëse nuk kam pas mundësit, nuk kam ditur të bëjnë, ose nuk kam pas talent apo dhe ide për të bërë filmat mirë, por mungesa e mështetjes materiale në vitet e para, si dhe mos, ose në dekadën e partë të pasuzës, ka bërë që edhaj profesion të mos arri nivelin e dur. Ta shte jemi në një situatë kur ende 20 e sa vjetë, pas asaj periudës e përfundimit të luftës, mereme me, nëse mund të them në këtë mënyrë, me rikuperimin e pasojat që ne kalon dekata viteve në 10-a. Kërë rikuperim nuk bëhet shpejt, ka shku nga dalë, ndërsa më nga dalë sa që kemi pritë dhe kemi mendu, por trendet janë pozitive në kuptimin që tashmë kemi të gëshetuara dy gjeneratat të filmbërës, gjeneratën e profesorit Hysaj dhe të tjerë dhe gjeneratën e brezit rritë shkolluar nga ta, që të dy këto breza, këto dy gjenerata, po të kishin ose të kenë mështetje dhe themi të duhur dhe të mjaftushme institucionale për filma, mendoj që mund bëjnë filma të mirë, dhe kinematografia tashmë e Kosovës ka një perspektivë krejt tjetër edhe në arenën ndërkombëtare,
perspektivë të përfaqësimit të suksesshëm, edhe trendet janë pozitive dhe shpresëdhënëse. Natyrisht, vazhdoj të besoj që mbështetja institucionale asnjëherë nuk është e mjaftueshme, asnjëherë nuk është e bollshme në kuptimin e nevojave që ne kemi si artist, edhe gjenerata ime, edhe gjenerata më re, edhe gjenerata e krijuesve të brezit më të vjetër, por me një mbështetje më të madhe, mendoj që në rrugë e sipër ne do të arrijmë që thjesht storjet tona, idet tona që nuk janë të pakta, për periudha të ndryshme kohore, edhe për vitet 90-ta, edhe për vitet e luftës 98-99, por edhe të periudhës së tranzicionit pas luftës, mund të na shërbejnë si motive të mira dhe të veçanta për të bërë filma autorial në arenën ndërkombëtare. Mendoj që nëse diçka shërben për ta bërë kinematografinë e Kosovës të identifikueshme është autorësia, do të thotë është janë gjetjet ideore tematike të filmave që ne i krijojmë edhe të autorëve që i realizojnë këto filma. Zëmit e deshe mundëllit, mos nga bosha. Deshta e një informacion, dhe më dhe vitin 2001, se 2010, nuk e di saksisht Ministria Kulturës pa të shpallë një konkurs për skenare. Konkuruan 33 skenare artistike, do të ishte një akumulim, aq i madh, i kinaz dhe skenarisë të tonë, sa ishte një zbrazje energjisë dhe në mesin atyre skenare kishte shumë skenare të mira. E përmendi Fadili se është vërtet, ato kam edhe sot e kujtoj, skenari i Fadilit ishte me tri periudha, sikur të ishte bërë ai një film, unë besoj që do të ishte shumë i fuqishëm, nuk e di arsye të tjera, shumë arsye se është bërë sepse ishte i shtrejtë për kohën, ishin shumë arsye të tjera, po është çështja që ne një kohë gjatë, skenaristi ka mund të shkruajë skenar. Po regjisori s'ka mund të bëj vitet 90-ta film. Prandaj edhe ka mbet prapa pak edhe mbërtjen e rrjedhëve në botë, po edhe ushtrimit profesionit të tij. Domethënë edhe në atë skenare që ne i blejmë ose që i shpërblyjmë, sa e diun asnjëri nuk është bërë film artistik me trash të gjatë. Që është një fatkeqësi, pastaj u rishpallën konkurse të tjera dhe mbetën ata mbetën sirtar, se tash na gjithë e dimë kur skenari nuk bëhet film, po thuj se është i vdekur. Unë i vishëm nga vetja, kam 4 skenar artistik, me një për tjerë kam konkuruar në Dublion, e kanë aprovuar, po Kosova në atë kohë nuk e lejonte sepse ishte konflikt i interesi, unë isha drejtar i Kosova filmit. Dhe më është çështja që prapë ne edhe sot mund të gjejmë, ose të shletojmë ata skenare, të shpallim një konkurs të veçantë për skenar filmit artistik, jashtë kësaj shtëpive filmike, sepse kam përshtypje sigur jem shpërndarë shumë, para 2 vjetës e adion ishtë 126 shtëpi filmike që konkurrojnë në qendër kinematografike të Kosovës. Kjo është edhe një lloj paradizimi i produksionit, sepse as shumë ne mund t'i kemë 5-6 shtëpi filmike, në vit mund të prodhon 2-3 filma artistik, po 126 shtëpi filmike është jashtë logjike, sepse pastaj nuk lidhen forcat, po është çështja e akumulimit të energjisë, që do tash kemë akumulim të energjisë, po nuk kemë zbrazje energjisë artistike. Po. Me që jemi në fund, minutat e fundit, profesor, në qëse nuk, hipotetikisht po themin, në qëse nuk do të kishin ndodhur ajo që farë ka ndodhur gjatë vitet 90-ta në Kosovë, dhe të kishte një vazhdimësi të atyre filmave cilët u realizuan vitet 80-ta, a do të kishim një pasqyrë tjetër kinematografisë sot? Unë e mëj me qanë, tash në këtë pisë, unë jam natyrë optimiste, unë mendoj që mos kështë ndodhë vitet 90-ta, dhe t'ishtë vazhdu me atë kontinuitet që kemi pasë. Sot Kosova kështë me pasë statueta të Oscarit, kështë me pasë palma të arta në Kosova, kështë me pasë shmimet më të nartë ndërkombëtare, se me pasë vazhdu me atë... Me atë ritëm, me atë ritëm, me atë ritëm, me atë ritëm, tregimi i Kosovës është tash kompleks, është tash i fuqishëm, o qa që original, i cili është i pa e përsëritëshëm, nuk e ka asë një popull në botë që i përngjan historive që i ka ndodhë Kosovë. Dhe kinematografia, nëse ka fuqi, ka mundësi me skenu atë realitet edhe me formatizu nivel artistik, jo për nevoja politike, po për nevoja artistike, po flasë, kështë për që një kontribut aqë i madhë, kuptimin kulturor, sa ne do të ishme lidere në rajon e filmit, artistik. Pa, e thëmë këto me 100% bindje,
ty unisën këto algoritmet moderne, si thot, base kemi disa dhana paraprake. Basta ty në dhanave, si ka Leviz në vitet 90-a, prej filmave të parë që në bërë, që ka filma autorial deri te Rojet e Mjegullës, po pas vazhdu me atë lloj trendi, ose me pas vazhdu, me njëherë mas luftës, po flasë. Me njëherë mas lufte, ka pas një potencial të fuqishëm, i cili me cilin është abuzu, i cili është nënshmu dhe është herë. Do më thonë, fajti ka... Ne kemi humbë edhe 20 vjetë tjerë. Institucionet e Kosovës mas lufte. 10 vjetë ne ka humbë Milosheviqi. Po. Po, 23 vjetë ne kanë humbë politikanë tonë. Aha, okej. Okay. Këto që jemi, kjo është ashtë, kjo është realiteti. Ma nuk mundën, kene asë nuk mundën, asë teatri nuk zhvillohet pa mbështetje shtetënore, e sidomos jo kinematografia. Profesor, ju po thoni që artistët kanë pas potencialin e viteve të 80-a me njëherë mas lufte. Me njëherë, po flasë nga kene pas skenare, po me njëherë nga artistët. Po flasë, aj skenare, mu pas ma film, po. Me njëherë. Po. Më pas vazhdu, se kjo me njëherë mas luftës është. Po flasë, më pas maj, volneti politik ka mungu. Dhe ma nuk kanë qenë të interesum, nuk kemi një patriotizm të rajshë, mos folë për luftën, folë për heroizma. Nuk ka dash kërkush me investu kur gja, me të rëgush ka ndodhë këtë popull nga viti 56. Kur ka ndodhë thymje traumat e mlaja, jënë skenu traumat, prej kohës 45, që është që i shlirim. Qëfar forma, ka ka ndodhë me këtë popull, po. Deri në kohën e luftës. Edhe është një kondështrim artistik, kinematografik, që dikush në bot e kishë pa ato dhe kishë pa me kanë bajnë, si ka interesu kërkuja e po. Jënë basë, e kanë pa filmin si një lej biznisi, kush ka me marë, që është me shpërndatë sopa Dani e Doknej, dikur ka arë një periullë, një brezit cili ka menu që duhet me ban filma që kam i pëlqyjë botës dikon, që ka qenë një virus që kemi arë pishimis, duhet me shasat mu ish vendin tanë për me ta pranu filmin me një festival ndërkombëtar. Do korproduksionet që ditë që një janë gjithë dikon që ta kanë shkatru bërthamën tematike të ati filmi. Originalitetin e filmi. Originalitetin s'ke pas fare. Kohë se kur ado shtetë jo me investu shumë për PR, për një afirmim kulturor këti vani. Sepse pa një afirmim kulturor me ti konsiderosht në shmohë si popull. Nuk janë ambasadort e mirë të sa dusht menëshëm të një veni ata që mund me të përparsu që rduhet. Këtë bota e shfrizon ambasador të kulturor për me ngrit rejtingun ose prestigjin e venit për cilin vini. Këta e ka bërë Serbia njërë të miliona ka futë në këtë punë. Po vazhdojnë me bërë. Vazhdojnë me bërë prapë. Spaku, mësopi janë miku të tonë, dishka, për mi përbalua surmeve të ati. Dëmonë, ataket kulturore, propagandistike, janë me damet pari parushme. Njëtë në armë o dashë me shfrizu Kosova, për më mbrojt. Së mërë është ti më mbrojt, që ose ajë të bënë një film për koshare, të bënë një film njësër mërë me të bënë për familin jashare, këve dim na, të bënë për reqakin. E ka bënë për reqakin. Feqë, vazhdojmë. I banë për kita të tema që na nuk du mi ba, s'po du mi pa, po mënëm se mjafton me shku në Vareza edhe mi vizitu ata, edhe për nderojmë, rëfimin për ta nuk e kemi ba. Profesor, e kemi i regjisorin lartë që ja kanë refuzuar, për shambull, projektin, për reqakun e ka pasur me QKK. Sepse ju ka dhanë drejta, drejta dhe santa, se nëse batë që qadra kinematografike e Kosovës, nuk i pet drejta pa fundme, me refuzu ose me pranu një personi, i cili bën loj makinacione e pazare në përbot e mrena me njerës. Nuk bën me bëte. Është dash me pas shteti, monopol, për temat saktume, edhe me pas bugjetet veçanta, si me pas qka me bë me këto probleme, që është kena me i trajtu këto, edhe mu thirë njerës që din mi bë dhe mundin mi bëte punë. Jo, hajtë përbëjmë një konkurs dhe kush ka qënë atje. Në vitet e 80 ka qenë ndryshe, profesor. Ka qenë ndryshe, absolutisht. Ka qenë organizimi, kanë qenë njerëzit. Jo, mom ka thirë, Azem Shkreli ka thirë, a s'ka shpallë konkursisht, ka dhonë ti djallë, student hande, sa kemi maru, hajde me bërë një film për që tim. Po, hajde shkruaj. Hajde bërë shkruje qëta. Me ba Rojet e Mjegullës, me ba prej vdekja në vend për së vetë tjilë. Profesora ka qenë intelektual. Shumë regullë, edhe unë e mulli kur shkru, është ba filmi Rojet e Mjegullës, o ba filmi Njeri prej dheo, sepse ka dasht Azem Shkreli.
Kush na ka njoft neve, studenta këtë veçan. Po. Kush sot e afron një studenti, një talentumi, një loj filmi me një flas në proporcion është 1 milion euro. Aq ka qenë, po flas, aq ka qenë, sa milion, 1 milion euro. Aq ka kushtu rojet e mjegullës. Po. Kjo ka qenë. Ata kanë dit, ata e kanë da shumë ati për këtë dhane. Ta them me plot, me sinceritetin më të madh, ata e kanë dashur për një me këtë vend. Tash çka ka ndodhur nuk e kuptoj. Po. Arjan, për fund, të lutem këto që po thot profesori, edhe atë vazhdimsin për viteve të 90-ta, viteve të 80-ta, 90-ta edhe deri më sot. Profesori po zoti me Mehmetaj po thot që potenciali ka ekzistuar, domethënë, artistik. Që më njëherë mas luksës me vazhdu që ai rritë me viteve të 80-ta, ku është lënë në gjysmë, vitin 1988 me filmin Rojtë e Mjegullës. Por, politika është ajo që nuk e ka përkraur dhe jemi ku jemi me kinematografi. Dhe do më pajtojnë që potenciali ka ekzistu, por shkacet e mos shfrizimit këti potenciali jenë për debat. Do të thotë, tek artistët nuk ka shkaktuar pasoja vitet e 90-ta, e kam fjallën. Tek artistët, tek krijimi artistik, apo jo? Po tash mungesa gjatë në krijimtari ose në kondicionin për të shkruar ose për të realizuar film, natyrisht e ka një lloj pasojën vetvete, sepse ndryshe nëse ishin realizuar 2-3 filma ose 5 filma gjatë viteve 90-ta ose secili prej regjisorëve nga një ose 2 filma për 10 vjet, le të themi, të asaj periudhe, kishme pas energji krejt tjetër dhe nuk mund të themi që s'ka pas pasojë edhe te krijues. Por a ka ekzistuar një potencial i cili ka pas mundësi që të zhvillohet, të shfrytëzohet edhe pas lufte? Po. Arsyet e mos shfrytëzimit të këtij potenciali janë për debat. Në kuptimin janë për debat. Ne tashmë kemi një institucion tash e sa vite që merret, është autoriteti kryesor i filmit, Qendra Kinematografike e Kosovës që mbas ligjet bën përzgjedhjen edhe mbështetjen apo subvencionimin e projekteve filmike dhe natyrisht institucioni i tillë ka kompetenca ligjore për të bërë përzgjedhur temat që juristë brenda këtij institucioni vlerësojnë se janë më të mira dhe më të duhura për të realizuar si filma. Në këtë pikpamje unë kam një mendim timin personal që për temat për cilat edhe foli profesori Hysa që lidhen me periudhat të veçanta të historisë tonë, nëse rast se konsideron si interes nacional e do duhet të konsideroj, shteti ka mundësi që gjej mekanizma ti subvencionoj edhe jashtë të qendrës kinematografike. Nëse sepse ne zakonisht për shembull shtetet tjera. Po zakonisht shtetet tjera bojnë ne, ne nuk e shpikim këtë. Kanë edhe Maqedonia me vendim të qeverisë, domethënë ai nuk interferon fondin e filmit, është buxhet që shkon drejt për drejt për tema të caktuara në rast se konsideron interes nacional. E a kemi tema që do duhet konsiderohen si interes nacional? Po, dhe ato me bollok. A kemi mundësi dhe potencial që të zhvillojmë dhe thot filma ose të realizojmë filma me tema të interesit nacional? Po, a duhet t'i bëjmë? Duhet t'i bëjmë pa interferuar në ato që quhet si kompetencë ligjore që ka sot qendra kinematografike dhe prirjet ose preferencat që mund t'i kenë kineast me temat saktura me cilat aplikojnë në qendra, sepse unë jam kundër logjikës së imponimit të temave. Krimtaria është e lirë, njerëzit do thotë edhe në këtë rast kinastët duan që idetë e tyre, bindjet e tyre, temat për cilat provokojnë ose me cilat provokojnë të realizojnë mënyrën më të mirë, të mundshme dhe të shlirë, siç ata mendojnë. Po, interesit nacional. Në këtë rast, ato që janë të interesit nacional dhe për cilat tema artistët aktuar kanë interes që të realizojnë, shteti duhet gjej mekanizma që të subvencionojë. Absolutisht, këto mendoj që është se mos të keç kuptona. Absolutisht, shteti nuk ka drejt më përzi njërën se si ka më shkru, si ka më trejtu. Kemi edhe një minutë dhe në fund. Vetëm një minutë e kemi. Shteti, temat me interes nacional i shpallë publike, cilën konkurrojnë kretë artistët, ata që kanë interes. Nivel edhe ndërkomtar. Edhe aty ka një lojtë garë. Nivel ndërkomtar, aty ka garë. Garë edhe aty ka. Edhe atër juritet saktume ka me vlerësu cili është filmi ma i mirë, mundësi që ka me dhe një përgjegjën ma të mirë artistike për atë. Edhe kështu shkota e punë, po jo me lanë kështu të improvizu me kush ka donë, sepse kemi... Unë e mendoj që me gjatë pa i nënshmuar regjisor të ri, ose të mesëm, brezi regjisorat djetë edhe ma të utje në ma të mirët, ma të sigur që mund të bëjnë një film të mirë. Nuk kam asë një paradjikim nda asë një brezi, po këta janë dëshmuar edhe unë besej që duhet, kanë energjien dhe gjithë i njo, edhe di potencial në tyre artistik edhe energjit të kreative, dhe duhet i vetë mundësia që të bëjnë filma, edhe skenaristët, edhe regjisorët, edhe këto që patë kështë një pjesë tyre nuk i kemi, po dhe duhet i vetë mundësia, bikesh për temat cilat... Gani duhet
Këtë gjenerata më mjullon, mundësi, si shta dhe profesori me qenë Jazem Shkrel, që i fton njerëzit, hajde ti je i mirë shkruaje, konkuro dhe shkruaje, hajde bënë regjin, konkuro dhe bënë regjin. Dhe më thonë për gjitha, si të rritë, si të vjetë, si të gjenatës mesme, do të me punu. Po, një shla pej parimit, klin i zvëti ka 93 vjeç. E ja, nuk do të mi bëhu në gjenatën e vjetë. Edhe asë kusht nuk i thot, je plak, si për delë para kamerës, si për para kamerës. Absolutisht, kjo është para... Na e kem një para gjykim, po ka para gjykim, i vjetër edhe nuk bënë. Ne jemi produkti tyre, faktikisht. Si mund të thuash ta përqesh një profesor tonë kur ti ke mësu për ti? Apo, da një është që është janë tjetër. Kjo është tem tjetër, a? Shumë tjetër. Adhja, po, pike është aje periud. Ka pak bulizim kjo. Po, bulizus është. Ashtë i vjetër. Jo, është bulizus është shumë i ri, kësë dime bo. Ta njerë do të otë me mbrojt me ligjë. Është bulizim, dikujt me a thonë Ismail Kadares, sot ti s'munësht në shtu se i ke kalu vite. Ose me thonë, Bajdenit s'munësht ti me president sepse i ke kalu vitet. Ose Fadil Hysos... Për lëp edhe një mandat në Amerikë. Fadil Hysos me thonë s'punon, s'bon me punon teatrë se i kishtë 70 vjetë. Une e mora Samuel Klin Eastwood i ka 93 vjetë edhe endë punon. Po, po, e vërtet. Zdo vjetë e bën nga një film, Së cili piktyre, shkenajzë dhe regjistar që unë i njo, mund të bëndë dhe gjithë vit nga një film. A i konkurën me studentin e vetë, edhe fiton studenti, a i nuk fiton. Kemi hinë termin, regjia po më thotë që... Shumë i falimderit që keni qenë pjesë e emisionit, ishte knashtësi që diskutuam për këtë temë. Falimderit. Të nërë që kusë falimderit dhe juve që në ndoqët, ne shimi të djenin tjetër. Mirë mbeqë.